Kular gojnë shirat, jeni kurioz, por surprizon moti në ditët në vazhdim, më ndiqni. Vranësirat dhe shirat mbeten prezente në të gjithë vendin, më të dendura në veri dhe zonat qendrore të Shqipërisë. Por reshje dëbore do të ketë në zonat malore, kryesisht në veri lindje. Parashikohet që pas ditës të sjellë pauzë të shirave dhe dëborës për të rikthyer sërish në orët e vona të natës. Sipas Meteoalp, temperaturat e ajrit rriten ndjeshëm gjatë mëngjesit, por mezi ta sjellë rënje të lehtë të tyre duke luatur vlera ditore nga 4 deri në 20 gradë Celsius. Era do të ofrojë mesatarisht me shpejtësi mbi 40 km/h nga drejtimi jug perëndimor, duke gjeneruar në det dallgësi mbi 3 ballë.